Lions Club Pogradec në kuadër të 100 vjetorit të Lions Club International dhuroi 200 xhuba për fëmijë të moshave 8 deri në 13 vjeç. Kontribut ky i Lions Club Maqedoni. Këto xhuba u shpërndan gjatë muajit shkurt tek fëmijët me probleme të ndryshme sociale në Blac, Bratomir, Rrëmenj, Trebinj dhe sot në Pogradec për 60 fëmijë jetim dhe me aftësi të kufizuara. Ndihmat ishin edhe në ushqime për fëmijët të 9-0 deri në 1 vjeç, të cilat u shpërndan tek shtëpia e foshnjës në Korç. Shpërndarja e këtyre 200 copë xhupave për fëmijët të moshave nga 8 deri në 13 vjeç u organizua në kuadër të 100 vjetorit të krijimit të Lions Club në botë. Që për fatin tonë të mirë jemi dhe ne antar të këtij klubi. Kemi shpërndar për fëmijët në Blac, në Bratomir, në Rrëmenj, në shpinë e fëmijës në Korç, ku kemi çuar dhe ushqime për fëmijë. Nuk kanë qënë vetëm xhupa, por kanë qënë dhe ushqime për fëmijë 9-0-1 vjeç. Gjatë kësa jave, ne kemi bërë dhe një, kemi shpërndar dhe tabela vizuale për fëmijët, për parandalimin e verbris, le të themi, që ishin dhurat nga dhoma britanike tregtare në Tiranë. U bë depistimi fëmijëve për sytë, ku vlen të falenderoj dhe drejtorinë e shërbimit publik për bashkëpunimin, mjekët që qenë të gatshëm për t'i shpërndar, për të trajnuar infermierët e zonës dhe për të bërë analizat e këtyre fëmijëve. Pra është një organizatë që shërben në mbështetje të komunitetit në nevojë. Ne kemi një moto, aty ku ndodhet një lions, problemet zvoglojnë dhe jeta në komunitet bëhet më e mirë. Vlej të falenderoj dhe kryetarin e shoqatës fëmijëve jetim që bëri të mundur sot të na grumbulloi 60 fëmijë këtu tek Hotel Perla për t'i dhuruar nga një xhup. Le t'ju dhurojmë pak çaste gëzimi dhe lumturie këtyre fëmijëve që më tepërse çdo njeri tjetër ka nevojë. Ju falenderoj dhe ju që jeni gjithmonë të pranishëm në aktivitete të tilla promovimi, të cilat shërbejnë një lloj sensibilizimi për qytetarët. Përveç kësaj, u shpërndan edhe disa tabela vizuale dhurat nga dhoma britanike e tregtisë në Tiranë, të cilat do të shërbejnë për parandalimin e problemeve me shikimin tek fëmijët në kopshte dhe arsimi fillor. Në bashkëpunim me drejtorinë e shëndetit publik, u realizuan trajnime me infermierët e zonës për përdorimin e tabelave vizuale, ku bëhe mundur dhe depistimi falas tek fëmijët nga mjeku okulist Stilian Daja. Këto tabela u dhuruan tek qendrat shëndetësore në zonën e Pogradecit, me qëllim që t'u vinë sa më afër në ndihmë fëmijëve që do të kenë nevojë.